Gjykata e posaçme e apelit rrëzoi këtë të hënë një kërkesë të ish-zëvendësministit të shëndetësisë Klodian Repaj, duke lënë atë në qeli pa afat. Ai kishte kërkuar zbutje të masës pasi dosja ndaj tij është në seancë paraprake dhe hetimet kanë përfunduar. Ai u paraqit pak ditë më parë nga paraburgimi në Komisionin e Posaçme Timor Parlamentar në Kuvend, nga ku u përgjigj për nëntor pyetjeve të deputetëve rreth praktikës që ndoqi për koncesionin e sterilizimit. Klodian Repaj u vendos në pranga më datë 17 gusht të vitit 2023 me urdhër të SPAK për llogaritë e hetimeve që nisi kjo strukturë për sterilizimin. Ky i fundit dyshohet se ka kryer vepra penale falsifikimi dokumenteve dhe shpërdorimi detyrës. Bashkë me to arrestua dhe biznesmeni Ilir Rapaj, i cili akuzohet për mashtrim. Disa muaj më vonë prokuroria e posaçme caktoi detyrim paraqitje edhe për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili ndodhet në burg për dosjen e SPAK.